Kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski dhe ministri e mbrojtjes Slavjanka Petrovska sot në daljen për media dënuan sulmin në Kosovë dhe thanë se dialogu duhet të vazhdoj. Kovacevski deklaroi se pas incidentit në Kosovë qëndron agenda e dikujt me synimin për të parë rajonin sërish si zonë përplasjesh mes fqinjeve. Ne kemi ushtarët tanë që janë pjesë e misionit e KFOR-it në Kosovë dhe dje kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm me ta. Duhet hetimi më një hershëm për të parë autorët, motivet dhe urdhëruesit e këtij akti negativ në fshatin Mbansk. Kovacevski apelon për deeskalimin e ngjarjeve në Kosovë dhe për vazhdimin e dialogut dhe zgjidhjen e çështjeve të hapura në mënyrë paqësore dhe demokratike dhe thot se Chelsea është për shpejtimin e integrimeve euroatlantike në Ballkanin Perëndimor si e vetmja mënyrë për të siguruar progres dhe stabilitet dhe për të reduktuar ndikimin e palëve të treta destabilizuese. Ministrja e Mbrojtjes Slavjanka Petrovska deklaroi se autoritetet maqedonase po e përcjellin me vëmendje situatën në Kosovë jo vetëm si fqinjë ynë, por edhe si antare aleancës që merë pjesë me trupa në misionin e KFOR-it. Si ministre e mbrojtjes e dënoj absolutisht sulmin e policisë e Kosovës, i shprej ngushëllimet e mia familjes dhe shpresoj për shërim të shpejt të lënduarve. Por ky është vetëm një tregues apo prov tjetër, Beogradi dhe Prishtina duhet të punojnë intensivisht në dialog, derisa të jetë te përvonë. Ajo tha se përgjegjësia e secili që është në pozita politike në momente të caktuara është që të marrë vendime që do të sjellin paqe dhe prosperitet për qytetarët dhe nuk do të krijojnë konflikte dhe përçarje. Lidhur me atë se a rrezikohet siguria e vendit tonë nga situata në Kosovë, Kovacevski dhe Petrovska thanë se gjendja e sigurisë në vend është stabile. Sipas tyre, këtë e garanton edhe fakti se jemi anëtar të NATO-s.